Jam sërish me kolegun Piro Nase. Piro, jam sërish së bashku, më thuaj, lutem, që situatë ka konkretisht? Në fakt, vazhdon ende zjarit të jetë intensiv në lartësit e fshatit Goranzi, në bashkin e Drobullit, ku prej mëngjesit sotëm zjarit është provokuar, mendoj se është provokuar nga dy barin të cilët shtektojnë dhe janë konsumus, le themi, të kulotave në lartësit gati 700 metra mbi fshatin Goranzi. Në fakt, derim tani, në fakt, kanë qenë vetëm zjarfiksit e bashkisë Drobullit të cilët kanë shkuar me mjete dhe po luftojnë me mjete rrethanore për të shuar zjarin në pamundësit të teknikës apo dhe instrumenteve të motorizuar pasi rruga nuk e mundëson shkuarjen në tëtë mjeteve zjarfikse. Mësojt deri tani se në flak të paktën si pas për llogaritjeve jo të sakta plotësisht bëhet fjalë për gati 4 hektar kullota pyje dhe gati 2 hektar kullot, më falni, 4 hektar pyje dhe 2 hektar kullot të cilat janë djegur derim tani. Zjarri është i përmasave të mëdha, në fakt po shkojnë në drejtim të zonës ngjarjeve dhe njësitë forcave të brigadës mbështetëse, pra njësia e ushtrisë shqiptare po shkon në vendjarje për të bërë të mundur në fakt edhe shuarin e flakëve të zjarrit të cilat vështirë, e them edhe një randi, është shumë vështirë për të shuar me mjete rrethanore pasi zjarri ndodhet në një lartësi dhe terreni është i pamundur për të operuar me teknikë. Po, kuptohet shumë qartë, po forca zjarfikse janë nisur në këmbë, nuk e di pak a shumë sa forca zjarfikse, sa punonjës, normalisht me, edhe me mjetet rrethanore apo me lopata që do të mundohen. Kur themi mjetet rrethanore, në fakt janë ato çfarë juve përmendet, lopatat janë mjetet rrethanore të tjera të cilat janë drurë të cilat kanë shkure që mund gjenë atje bimësit ndryshme. Izolimin e tyre, apo në fakt janë edhe pombat e trupit të kraut të cilat operojnë në raste të tilla. Janë në vendjarë kanë shkuar gati 12 forca zjarfikse, nga zjarfikset e bashkisë Drobullit kanë shkuar edhe 7 forca zjarfikse nga zjarfikset e bashkisë Gjirokastrës. Ndërkohë që me sa mësoj tani, vetë ditur se po shkojnë dhe punonjës të bashkisë së Drobullit të cilët janë pjesë e strukturës drejtorisë pyje dhe kullotave, po shkojnë në vendjarje për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Ndërkohë që dhe forcat armatosura të ushtrisë shqiptare kanë shkuar në vendjarje. E kuptoj. Momentalisht nuk kam informacion nëse se kanë shkuar në destinacionin e duhur pasi duhet nga fshati Goranzi dhe deri në pikën ku gjeneron zjarri duhet gati 90 minuta. Mirë, faleminderit Piro. Faleminderit ju, Andi.